Asnjë qytetar nuk do të ndërshkohet me gjobë për shpejtësi nëse punonjësi i policisë nuk është i pajisur me radar. Kjo është bërë e ditur nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili deklaroi se së bashku me drejtorin e përgjithshëm të policisë e kanë marrë këtë mas nisur nga ankesat e shumta. Dhe me plot drejtë janë ngritur vërejtja dhe kritika se si mund të masi punojnë si policisë shpejtësin me sy. Dhe mbi këtë bazë të vendosi gjobë. Është për këtë arsye që bashkë me drejtorin e policisë është vendosur që asnjë punonjës policie i policisë rrugore të mos vendosë gjobë për shpejtësi pa pasur mjetet teknologjike përkatëse. Gjatë ceremonisë të diplomimit të kursantëve që mbaruan shkollën bazë të policisë, ministri i Brendshëm ka dhënë disa mesazhe për efektivat më të rinj të policisë së shtetit, të cilëve u ka kërkuar që të jenë garant të rendit dhe sigurisë së qytetarëve dhe të japin ndihmë në luftën kundër korrupsionit dhe informalitetit.